Ju është bë juve obligim agjërimi, ashtu siç ishte obligim edhe për ata që ishin para jush. Por çfarë arsye Allahu Azza wa Jall na tregon neve se edhe popujt më herët kanë agjëruar? Allahu thot, agjërimi është për mua. Për çfarë arsye? Sa shpërblimi i agjërimit? Kur të jetë dikush prej juve agjërueshëm, mos të ofendon, mos të shan, mos të randon. Është hidhru dikush, është nervozu dikush, nuk ka pi cigare gjithë ditën dhe tash para iftarit pak runu pak se ky çashtu e ka. Jo, muslimani nuk e ka çashtu. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Falënderimi takon Allahu subhanahu wa ta'ala, atë falenderojmë dhe vetëm prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Salavatet dhe selamet tona ja dërgojmë dashurit ton Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes tij, shokëve të tij dhe gjithë atyre që pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Vëllezër të nderuar, me lejen e Allahut Azza wa Jall, me caktimin e Allahut Azza wa Jall, me ndihmën e Allahut Azza wa Jall, arritëm në këto ditë të shtrenjta dhe në këto net të rëndësishme të një muaji të madh, të një muaji madhështor, të një muaji me shumë mirësi dhe me shumë vlera dhe me shumë shpërblime. Me lejen e Allahut Azza wa Jall të gjithë së bashku kemi arritur në muajin e bekuar të Ramazanit, elhamdulillah. Kemi filluar me adhurime të ndryshme, kemi filluar me agjërimin obligativ, po kemi filluar edhe me shumë ibadete vullnetare, kemi filluar me lexim të Kur'anit, me dhikr, me lutje dhe me çdo ibadet tjetër që kemi mundësi. E lutim Allahun Azza wa Jall që Allahu gjitha ibadetet tona të na i pranon. Elhamdulillah që Allahu na mundsoi që të arrijmë këtë mirësi dhe të arrijmë këtë mundësi dhe ta shfrytëzojmë këtë muaj të bekuar me ibadete të shumta dhe me ibadete të mëdha ndaj Allahut Azza wa Jall. Bëhet fjalë për një adhurim, bëhet fjalë për një ibadet i cili njëkohësisht është një prej shtyllave themelore të fesë së Allahut Azza wa Jall, ashtu siç tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, bunyal islamu ala khams. Islami është ndërtuar, Islami është ngritur, Islami qëndron në 5 shtylla kryesore: shahadeti, falja e namazit, dhënia e zakatit, agjërimi i Ramazanit dhe haxhi për ata të cilët kanë mundësi. Pra agjërimi i Ramazanit është një prej shtyllave themelore, prej shtyllave kryesore të fesë së Allahut Azza wa Jall. Ndërsa Allahu Azza wa Jall na drejtohet të gjithëve në Kur'an duke thënë: Ja eyyuhalladhina amanu, o ju të cilët keni besuar. Allahu Azza wa Jall na drejtohet të gjithëve: o ju besimtar, o ju musliman. Kjo thirrje nga Allahu Azza wa Jall na përfshin të gjithë neve. Allahu na drejtohet, Allahu na urdhëron. Tha Allahu Azza wa Jall: kutiba alejkumus siyam, ju është bë juve obligim
agjerimi. Allahu Azza wa Jall e zbriti këtë ajet. Ju është bë juve obligim agjerimi, i cili një kohë në fillimin e tij ishte obligim në formë të zgjedhjes. Mund të zgjedh dikush të agjeron, apo mund të zgjedh të paguan. Se cilën mundësi e ka në bazë të dëshirës. Kjo ishte në fillim, derisa Allahu Azza wa Jall pastaj erdhi me urdhër të prerë, caktoi vetëm një zgjidhje për ata që kanë mundësi agjerimi dhe jo zgjidhje tjetër, zgjidhje vetme të agjerojnë për hir të Allahut Azza wa Jall. Kutiba alejkumus siyam, ju është bë juve obligim agjerimi. Në ajetin tjetër në vazhdim tha, faman shahida minkumush shahra falyasum. Ai i cili prej juve e arrin muajin, pra muajin e Ramazanit e arrin, ai njeri obligohet që të agjeron. Pra Allahu Azza wa Jall na urdhëron dhe na obligon të gjithve që kemi mundësi me agjerim. Kutiba alejkumus siyam, ju është bë juve obligim agjerimi. Kama kutiba alel ladhina min qablikum, ashtu siç ishte obligim edhe për ata që ishin para jush. Agjerimi ka qenë obligim edhe për popujt para nesh. Dhe sot ti mund të shohësh nga ajo që ka mbet prej agjerimit, dikund ka mbet dhe dikund nuk ka mbet fare. Dhe aty ku ka mbet i ndryshuar dhe jo i sakt në atë mënyrë që e ka zbritur Allahu Azza wa Jall. Edhe popujt ma herët kanë pasur agjerim nga Allahu Azza wa Jall të urdhëruar. Kama kutiba alel ladhina min qablikum, siç ka qenë obligim edhe për popujt para jush. Edhe në Teurat ka qenë obligim agjerimi. Edhe në Injil ka qenë obligim agjerimi. Edhe në popujt ma herët ka qenë obligim, ka qenë agjerimi. Mirë po, sot ti mund të gjesh disa popujt të cilët agjerojnë në forma të ndryshme, duke i lanë vetëm disa gjëra të caktuara që i kanë ndryshuar nga fjala e Allahut, dhe disa do t'i gjesh që nuk agjerojnë fare. Për çfarë arsye? Tha Allahu Azza wa Jall, kama kutiba alel ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Obligim për ju, si që ishte obligim për ata para jush. Për çfarë arsye? La'allakum tattaqun, që ju të baheni të devotshëm, që ju në përmjet agjerimit të arrini në devotshmëri. Kanë thënë dietarët, për çfarë arsye Allahu Azza wa Jall na tregon neve se edhe popujt ma herët kanë agjeruar. Mund të thuhet që ju është bë obligim agjerimi që ju të baheni të devotshëm. Ju është bë obligim agjerimi siç ishte obligim për popujt para jush. Por çfarë arsye Allahu na tregon neve se edhe popujt ma herët e kanë pas obligim agjerimin? Por çfarë arsye? Disa nga dietarët kanë thënë, Allahu Azza wa Jall na tregon neve që edhe popujt ma herët kanë agjeruar, që për neve të ndjehet kjo obligim më i lehtë. Mos mendosh ti, si do të qëndroj unë pa bukë, si do të qëndroj unë pa ujë, si do të qëndroj pa gjitha gjërat, ndoshta verës dita e gjatë, ndoshta mundësia e vështirë, ndoshta nxehtësia e madhe, dhe si do të agjeroj unë? Nuk do të agjerosh veç ti, edhe popujt ma herët kanë agjeruar. A e lehtëson kjo kur njeriu e di një gjë që nuk i ka ndodhur vetëm atij? A ta lehtëson pak? Ta lehtëson pak. A e keni pa në aspektin e dunjas, në raste të ndryshme? Dikush e ka bën ndonjë provë ose ka fund ndonjë pasuri në një lloj tregtie dhe në fund e ka humb pasurinë. E ka humb pasurinë dhe dëshpërohet dhe pikëllohet dhe mërzitet dhe i thon, mos u mërzit qatë shumë se s'ke humb veç ti. Edhe filani ka humb.
fillon t'i lecohet pak. Edhe filani ka humb, edhe filani ka humb, dhe kur e kupton që edhe ata tjerët kanë humb, fillon edhe këti t'i bot ma e lehtë. Ajo nuk ja shton pasurin, as nuk ja kthen atë që ka humb mirë, po vetëm fakti që e di se ju ka ndodhur edhe tjerëve, fillon t'i bëhet ma e lehtë. Çdo gjë e cila të ndodh, nëse të ndodh vetëm ty, mund të duket ma e rëndë. Nëse ju ndodh edhe tjerëve, fillon me t'u bë ma e lehtë. Edhe ibadetet, nëse vetëm ti e bën një gjë, është ma e vështirë. Nëse e bajnë edhe tjerët, atëherë është ma e lehtë. Allahu të tregon që jo vetëm ju agjeroni, elhamdulillah, ne agjerojmë mirë, po jo vetëm ne, edhe popujt ma herët, edhe populli Isait a.s., edhe populli Musait a.s., edhe populli i Nuhit a.s., edhe ata ma herët kanë agjeru. Disa kanë thonë kjo është përmendur për të lehtësuar ti. Disa kanë thonë jo, nuk është përmend për lehtësim, nga se këto ajete së pari kur kanë zbritur janë drejtuar sahabeve. Dhe sahabet nuk kanë qenë atë gjendje që është dasht mua përmend popujt e kaluar për t'u bë më të lehtë. Te sahabet nuk është diskutuar agjerimi. Te sahabet nuk është diskutuar namazi. Te sahabet nuk është diskutuar ibadeti obligativ. Sahabet janë ata që e kanë flijuar çdo gjë për hir të Allahut Azza wa Jall. Ata janë që në luftën e Bedrit e dhanë jetën e tyre, në luftën e Uhudit e dhanë jetën e tyre, në luftën e Hendekut, në Tebuk, në Mu'te, e kështu me radhë, ata që sakrifikuan çdo gjë, sahabeve, a ju thuhet që agjeroni? Mos e llogaritni shumë të vështirë, se edhe popujt më herët kanë agjeruar. Atëherë këta dietar kanë thënë jo, nuk është fjala për lehtësim, është fjala për nxitje. Është fjala për nxitje. Agjeroni, se edhe popujt më herët kanë agjeruar. Dhe ne dëshirojmë si ummeti i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, kur dalim në ditën e gjykimit, të jemi para ummeteve. Agjeroni edhe ju, se ata kanë agjeruar. Ai i cili agjeron në krahasim me atë që nuk agjeron, ka mundësi që të jetë shumë para. Ata janë fal, ti e fal. Ata kanë agjeruar, ti ka agjeruar. Është gara në pyetje, cili të del më para. Dhe kjo është nxitje për të agjeruar për hir të Allahut Azza wa Jall. Andaj Allahu na tregon se edhe popujt më herët kanë agjeruar. Pra Allahu na tregon të gjithëve që ne si musliman jemi të obliguar me agjerim. U është bë obligim agjerimi. Çka nën kupton fjala agjerim? Çka nën kuptojmë ne me agjerimin i cili neve na është obliguar? Agjerimi është ndërprerja apo largimi nga disa gjëra të caktuara prej syfyrit, prej msakut deri në iftar me nijet për hir të Allahut Azza wa Jall. Ky është agjerimi. Çka është agjerimi? Largimi nga disa gjëra të caktuara. Këtu hyn ushqimi, këtu hyn pija, këtu hyn kontakti intim e kështu me radhë. Largimi nga disa gjëra të caktuara. Prej kur? Prej imsaku deri në iftar. Nëse qëndron pa bukë pa ujë natën, nuk vlen. Nuk kish problem, nga se nuk ka një agjerim të tillë. Agjerimi prej imsaku deri në iftar, me kusht, me nijet për hir të Allahut Azza wa Jall. Çka e dallon agjerimin nga dieta? Çka e dallon agjerimin nga qëndrimi dikujt pa bukë dhe pa ujë për ndonjë arsye tjetër? Ibadeti bëhet vetëm me nijet për hir të Allahut Azza wa Jall. Pra agjerimi, qëndrimi pa bukë e pa ujë e pa gjëra që e prishin atë, vetëm në atë formë, jo, me nijet për hir të Allahut Azza wa Jall. Në momentin që bëhet nijeti për atij momenti, llogaritet adhurimi. Pra të agjeron besimtari për hir të Allahut Azza wa Jall. E agjerimi është ibadet i veçantë, është adhurim i rrallë,
është deri në atë shkallë sa që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin që nxjerr Imam Buhariu dhe Muslimi, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, çdo vepër që e bën i biri Ademit i llogaritet deri Allahu ja shton, Allahu ja shumëfishon deri në 10 deri në 700. Gjdo vepër që e ban besimtari, gjdo të mirë, elhamdulillah, gjdo ibadet, elhamdulillah, gjdo mund që ne japim për hir të Allahut, nga 1 shtohet deri në 10, deri në 70, deri në 700, përveç 1. Tha Allahu azza wa jall, illa siyam, fa innehu li, wa ana ajzi bih. Përveç agjërimit. Subhanallah. Gjitha ibadetet janë nga njëra anë, shumëfishohen, shtohen, Allahu e rrit shpërblimin atyre. Ti e bën 1, Allahu ta shkruan 10, Allahu ta shkruan deri në 700, përveç 1. I vetmi ibadet, i cili është nga ana tjetër, ky nuk është deri në 10, ky nuk është deri në 70, ky nuk është as deri në 700, deri sa është illa siyam, përveç agjërimit. Agjërimi jo, fa innehu li wa ana ajzi bih. Agjërimi është për mua, thot Allahu azza wa jall në këtë hadith. Agjërimi është për mua, unë e shpërblej atë. Sa e shpërblen Allahu, vetëm Allahu e di. Kanë thonë dietarët, për çfarë arsye Allahu azza wa jall na thot neve në këtë hadith, agjërimi është për mua. Po edhe namazi është për Allahun, edhe sejdja është për Allahun, edhe zekati është për Allahun, edhe kurbani është për Allahun, edhe lutjet janë për Allahun, edhe haxhi, edhe çdo ibadet që bëhet është për Allahun. Allahu thot, agjërimi është për mua. Për çfarë arsye? Disa nga dietarët kanë thënë, për arsye se shpërblimin e agjërimit nuk e di askush pos Allahut azza wa jall. Për gjitha veprat, për gjitha ibadetet, me lajket i regjistrojnë veprat tona, i regjistrojnë shpërblimet tona. Shpërblimin e agjërimit e di vetëm Allahu azza wa jall, askush tjetër. Andaj Allahu thot, agjërimi është për mua. Agjërimi është në kapitullin e gjerë të sabrit. Agjërimi kërkon shumë sabër. Sa shpërblimi i sabrit? Tha Allahu azza wa jall, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighayri hisab. Shpërblimi i durimtarëve të Allahu është pa hesab, pa llogari. Sa shpërblimi i agjërimit, atë di vetëm Allahu azza wa jall. Disa dietar të tjerë kanë thënë, nga se agjërimi është sekret ndërmjet robit dhe Allahut. Agjërimi është adhurim sekret. A falesh ti? Falesh. A të shohin njerëzit? Të shohin. A merr ti abdes? Po, njerëzit të shohin. A lexon Kur'an? Po, njerëzit të shohin. Shkon në umre, në haxh, njerëzit të shohin. A agjeron ajo? A agjeron ti ajo? Njerëzit nuk e din. Atë e di vetëm Allahu. Ti mundesh mu paraqit, ti ndoshta atje mrenda në shtëpi, mundesh me ngranë edhe me pi, edhe me dal. Krejt janë agjerushëm, edhe ti agjerushëm. A e di dikush? Nuk e di askush. Ne nuk e dim njëri tjetrin kush agjeron, me gjithë se në vendet tona, elhamdulillah, në përgjithsi populli agjeron, elhamdulillah, por dalim prej shumë vendeve tjera që ndoshta njerëz të caktuar që i thon vetes musliman nuk agjerojnë. Dhe mund ta paramendosh ti çfarë musliman mund të jenë ata të cilët në muajt të Ramazanit hajnë edhe pinë si kur në ditë të tjera pa asnjë lloj dallimi. Në vendin ton, elhamdulillah, elhamdulillah, ndjehemi krenar. Për çfarë arsye? Nga se në vendin ton edhe ai i cili nuk agjeron, që ndoshta ka dikush i cili nuk agjeron, së paku nuk e ka guximin, turprohet që të del haptas
dhe ta prish agjërimin. Restoranet janë të mbyllura në vendin tonë. Kafenet janë të mbyllura në vendin tonë. Ai i cili e prish agjërimin, ai është i turpruar. Ai është i nënçmuar, ai i cili e prish pa arsye. Edhe ai i cili e prish me arsye, është i smur, ka ndonjë arsye dhe ai ruhet, nuk del para njerëzve. Nuk del para njerëzve me thonë unë kam arsye, edhe po ha edhe po pi rahat se unë jam i arsyetum të Allahu, jo, turprohet për çfarë arsye? Nga se populli agjeron. Populli jon agjeron. Elhamdulillah. Mirë, po agjërimi është ibadet sekret. Allahu e di. Allahu e di gjendjen e secilit. Por derisa agjërimi është i veçantë, është ibadet sekret ndërmjet robit dhe Allahut, Allahu thot, agjërimi është për mua. Unë e shpërblej atë. Disa dietar tjerë kanë thënë, nga se agjërimi është i vetmi ibadet me të cilin nuk është adhuruar dikush tjetër. Fatkeqësisht ka njerëz të cilët adhurojnë dikant tjetër pos Allahut Azza wa Jall. E adhuron idhullin, e adhuron të vdekurin, e adhuron dikant tjetër, jo Allahun. Me çfarë adhurimi? I bie në sejdë, i ban dua, i lutet ati, therr kurban për atë, e kështu me radhë. A keni dëgjuar dikant i cili agjëron për dikant tjetër? Agjërimi është vetëm për Allahun Azza wa Jall, illa siyam, përveç agjërimit. Fa innahu li wa ana ajzi bih. Agjërimi është për mua dhe une e shpërblej atë. Sa e shpërblen Allahu Azza wa Jall, vetëm Allahu e di. Andaj besimtari, andaj secili i cili agjëron sot për hir të Allahut Azza wa Jall, shpreson shumë në rahmetin Allahut, në shpërblimin Allahut, në të mirat Allahut, nga se me këtë agjërim ka mundësi që të arrin deri në xhenetin e Allahut Azza wa Jall. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vazhdoi në këtë hadith duke thënë, kur të jetë dita e agjërimit për dikant prej jush, ai i cili është agjërueshëm. Elhamdulillah, ne jemi agjërueshëm. Jemi ngritur në sifir dhe kemi ngrani iftar, dhe përsëri do të ngritemi në sifir dhe do të hajmë iftar. Ne në këtë muaj jemi agjërueshëm. Elhamdulillah. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam të porosit secilin prej nesh, kur të jetë dikush prej juve agjërueshëm, mos të ofendon, mos të shan, mos të randon. Ti e agjërueshëm dhe tash në momentin që je me Ramazan, je agjërueshëm, ti nuk të kanë hije disa gjëra, me gjithë se ndoshta nuk të kanë hije as në muaj tjerë, po sidomos në Ramazan jo. Është hidhru dikush, është nervozu dikush, nuk ka pi cigare gjithë ditën dhe tash para iftarit, pak runu pak, se ky qashtu e ka. Ja. Jo, muslimani nuk e ka qashtu, muslimani e ka ndryshe. Si e ka? Sidomos në Ramazan, është i qetë. Sidomos në Ramazan është i përmbajtur. Sidomos në Ramazan nuk ka fjalë që nuk i takojnë atij. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, kur të jetë dikush prej juve agjërueshëm, mos të merret me këto gjëra që nuk i takojnë. Po nëse i ndodh prej dikujt tjetër, ai nuk ofendon, po ofendohet. Ai nuk randon, po randohet. Ai nuk shan, mirë po shahet prej të tjerëve. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, le të përgjigjet dhe le të thot, unë jam agjërueshëm. Mjafton. Çka do që të thot dikush, sidomos në Ramazan, çka do që të thot dikush, thuaj, unë jam agjërueshëm. Ti vazhdo, ti mundesh, me ofendime, me sharje, me nënçmime, me tallje, me përgojime, ato mund të jenë tuat, mirë po jo të mijat i cili jam agjërueshëm. Unë jam agjërueshëm. Pastaj tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pashate në dorën e të cilit është shpirti im, pasha Allahun,
Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam betohet për të gjithë neve. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, la khulufu fami s-saim atyabu inda Allahi min rihil misk. Pashallahu, era e agjëruesit, të gjithë që janë agjërueshëm, le të ndjehen të gëzuar, le të ndjehen të kënaqur, le të thonë me zemër edhe me shpirt, elhamdulillah, ajo erë e agjëruesit është më e dashur te Allahu se sa era e miskut. Nuk bëhet fjalë për parfumat botërore. Nuk bëhet fjalë për parfumat e brendeve dhe trendeve të ndryshme botërore. Nuk bëhet fjalë për parfumat e trupit dhe të veshjeve. Bëhet fjalë për një misk dhe jo vetëm aq. Edhe më shumë, ajo erë e agjëruesit është më e dashur te Allahu. A keni menduar ndonjëherë? Çfarë ere mund t'i vije dikujt kur vjen në xhami? Çfarë ere mund t'i vije dikujt kur është në shtëpi? Çfarë ere i vjen dikujt kur është në punë? Çfarë ere i vjen dikujt kur është në darsëm? Çfarë ere mund të ketë dikush? Me çka parfymoset secili prej nesh? A kemi menduar ndonjëherë çfarë ere, çfarë arome mund të kesh ti te Allahu Azza wa Jall? Çfarë ere të vjen te Allahu? Era e agjëruesit, aroma e agjëruesit është më e dashur te Allahu se sa aroma e miskut. Andaj ai i cili agjeron, ai parfymoset me erën e ibadetit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në fund për të na përgëzuar, është bë obligim agjerimi, shpërblimet janë të mëdha, shpërblimet janë të shumta, era agjeruesit është e lavdruar te Allahu Azza wa Jall. Në fund pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na përkujton me shpërblimin edhe gëzimin e agjeruesit në ditën e gjykimit. Mirë po, para se të përmendi fundin e këtij hadithi, në një hadith tjetër pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na tregon për agjeruesin edhe në gjendjen e tij në varrin e tij. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në një hadith i cili është hasan, tha në momentin që njerëzit e lëshojnë të vdekurin në varr dhe fillojnë të kthehen, i vdekuri i dëgjon edhe nallet e tyre. I vdekuri lëshohet në tokë, njerëzit fillojnë të kthehen, i dëgjon edhe lëvizjet e këmbëve dhe të kpucëve, i dëgjon edhe nallet e tyre, derisa njerëzit kthehen. Atëherë, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i vjen namazi te koka e tij, i vjen agjërimi në anën e djathtë të tij, i vjen zekati në anën e majtë të tij, dhe i vijnë punët e mira, sadakaja, lidhja farefisnore, ndihma, bamirësia ndaj tjerëve, punët e mira te këmbët e tij. Është i rrethuar me punë të mira, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur të vinë me lajke te ky njeri, reagon namazit. Namazi flet, thot dënimi ndaj tij nuk ka rrugë nga kjo anë. Namazi e mbron. Ai nuk mund të dënohet prej së larti, nga se ka namazin mburoj. Flet agjërimi edhe thot, nga kjo anë, nga kjo rrugë, nuk ka vend për dënim te ky njeri. Ky ka agjëruar në jetën e tij, agjërimi e mbron. Nga ana e majt, zekati e mbron. Nga ana e këmbëve, punët e mira e mbrojnë. Ky njeri nuk dënohet në vareza. Sa jemi nevojtar për adhurim, sa jemi nevojtar për agjërim. Allahu nuk ka nevojë për neve, për asnjë ibadet tonin, as për agjërimin dhe asnjë ibadet tjetër. Ne kemi nevojë për Allahun Azza wa Jall. Ne kemi nevojë të vishemi me petkun e adhurimit, me petkun e namazit, me petkun e agjërimit, me petkun e zekatit, me petkun e punëve të mira, në mënyrë që të jemi të mbrojtur edhe në dunja, edhe në vareza, e kur të dalim para Allahut Azza wa Jall në ditën e gjykimit. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në fund të këtij hadithi, walis-saimi farhatan,
dhe agjëruesi i ka dy gëzime. Ai i cili agjeron i ka dy gëzime. Cilat janë ato? Gëzimi i parë në momentin që ulet në sofrën e iftarit. Po çfarë gëzimi është ky? Elhamdulillah. Se cili i cili agjeron e ka nuhat, e ka shiju, e ka përjetu këtë gëzim në kohën e iftarit, kur ti ulesh në tavolin, në sofër, së bashku me familje, së bashku me fëmijë, së bashku me prind, së bashku me të gjithë, ulesh dhe pret momentin e ezanit, dhe në momentin që e dëgjon Allahu Akbar, të gjithë së bashku fillojnë edhe e qelin iftarin dhe e shpresojnë shpërblimin. Çfarë gëzimi është ky? A shijon këtë gëzim a i cili është larg fes? A shijon këtë gëzim a i cili është larg agjerimit? A shijon këtë gëzim a i cili nuk e ka idin e këti ibadeti, nuk kanë asnjë lloj shije të këtij muaji dhe të çdo muaji, ata të cilët nuk i nënshtrohen Allahut Azza wa Jall. Gëzimi i parë në dunja, a filluam ta shijojmë? Elhamdulillah. Gëzimi i dytë, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe gëzimi i dytë edhe më i madh se gëzimi i dunjas, gëzimi i dytë, tha në ditën që agjëruesi do ta takon Allahun Azza wa Jall në ditën e gjykimit. Do të dalim para Allahut. Me çfarë? Ndoshta me mangësi, ndoshta me dobësi, ndoshta me shumë tmeta. Shpresojmë te Allahu, shpresojmë te Allahu, kemi bërë disa vepra në mesin e veprave më të mëdha. Çka shpreson që ke bota Allahu? Kemi bërë disa ibadete. Prej veprave më të mëdha që duhet të shpresosh te Allahu është agjërimi. Ja Rabb, unë në dunja kam agjëru për ti, në peshorën e ditës së gjykimit do të vendohet agjërimi i cili do të peshon shumë. Në hadithin e fundit që e përmendim për sonte, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, në një prej dyrëve të xhenetit, e cila quhet dera Rayyan, është dera e agjëruesve, në këtë derë, në ditën e gjykimit, kur dalin njerëzit para Allahut Azza wa Jall, nga kjo derë do të vjen një thirrje dhe do të thuhet: Ejna saimun, ejna saimun. Ku janë ata? Ku janë ata që kanë agjëruar për hir të Allahut Azza wa Jall? Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, do të hapet dera Rayyan. Do të hyjnë nga kjo derë në xhennet ata që kanë agjëruar, dhe do të mbyllet kjo derë dhe nuk do të hyjnë nga kjo derë dikush tjetër. Ne lutim Allahun Azza wa Jall, Allahu të na mundson që ta shfrytëzojmë këtë muaj të bekuar. Allahu të na pranon agjërimin ton, Allahu të na pranon gjitha ibadetet tona, Allahu të na fal gjunahet tona, Allahu të na përmirëson gabimet tona, Allahu të na mundson që në ditën e gjykimit të në hapet dera Rayyan e të him në xhenetin Allahut Azza wa Jall, ashtu si qemi bashk në dunja, në ibadetet të ndryshme, në adhurimin e Allahut, në për shtëpia të Allahut, në për xhamia të ndryshme. Allahu Azza wa Jall në xhenetin e tij të na bashkon. Amin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka وأتوب إليه.